Policia Kufitare e Shëngjinit ju ka ardhur në ndihmë katër pushuesve që kishin mbetur në det të hapur me një mjet lëndrues skafi, i cili kishte pësuar defekt dhe nuk po ktheheshin dot në breg. Gjatë patrullimit të zonës me qëllim garantimin e një sezoni turistik të sigurt për pushuesit, shërbimet e policisë kufitare janë telefonuar për ndihmë nga disa shtetas dhe janë njoftuar se mjeti i tyre lëndrues skaf kishte pësuar defekt e kishin mbetur në det të hapur, duke mos patur mundësi të ktheheshin në breg. Menjëherë në ndihmë të tyre kanë shkuar shërbimet me mjetin lëndrues të policisë kufitare, të cilët kanë konstatuar në det të hapur në Kune Vain, në vendin e quajtur Grykderdhja e Drinit, rreth 1.3 milje larg bregut, në një zonë të vështirë për të manovruar, një skaf me 4 shtetas në të, i cili kishte pësuar defekt dhe nuk lëvizte. Shërbimet e policisë kufitare kanë tërhequr dhe nxjerrë në port mjetin lëndrues skaf bashkë me 4 shtetasit, të cilët janë në gjendje të mirë shëndetësore. Policia kufitare e Shëngjinit është angazhuar maksimalisht në shërbim të qytetarëve, vizitorëve dhe turistëve për të krijuar një ambient sa më të sigurt dhe në këtë kuadër i fton edhe qytetarët që të jenë bashkëpunues dhe të denoncojnë çdo rast.